Shikoj, është ndërruar për zhvillimet e ditës sotme që lidhen me debatin e çështjes integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, por edhe për një tjetër çështje mjaft debatuar, sikurse është një projekt ligj për ndërtimin e teatrit të kombëtar, do të diskutojmë në këtë hapësirë interviste me deputetën e LSI-s, Kejdi Mehmeta, e cilën e përshëndes e falenderoj për prezencën. Faleminderit ju për ftesën. Sot morët pjesë në një tryezë me temë çfarë pret Shqipërinë pas konkluzioneve të Këshillit të BE-s. Ju pam kritike ditën e sotme. Sipas ju çfarë na pret në këtë ditë? E pare punës, unë duhet të theksoj që në fakt tryeza e sotshme nuk ishte në përmasat që i takonin përfaqësuesve të paktën të Bashkimit Evropian në atë tryezë, sepse ishte një tryezë ku secili po fliste me veten e tij pa pasur mundësi për një kundër argument, duke qenë se opozita ishte e përjashtuar nga pjesëmarrja në atë tryezë, edhe unë që isha e ftuar për t'ju drejtuar me një koment panelit, por jo pjesë e diskutimit. Dhe mua më vjen shumë keq që ne vendosemi në situata të kësaj natyre, kur nga njëri krah Bashkimi Evropian apelon se ne duhet kemi dialog politik, gjithëpërfshirje, tolerancë, bashkëpunim kështu me radhë, dhe nga krahu tjetër, në një tryezë që zhvillohet në Tiranë pak ditë mbasi nuk është marrë vendimi në fakt në Këshillin e Europës, vinë dhe japin modelin më të keq se si të diskutohet në mënyrë të njashme. Dhe unë e thashë në një reagim të timin që në fakt kur nga Europa mësojmë transparencën dhe solidaritetin dhe bashkëpunimin, habitem se si sot në fakt gjeta solidaritet për të fshehur të vërtetën edhe nga ata përfaqësues që vinin, po them, nga gjitha nivellet, qoftë trupi diplomatik, qoftë edhe eurodeputet. Çfarë pritet? Në fakt, e vërteta është që pavarësisht festës madhe na ka munguar vetëm shampanja dhe tullumbacet këto ditë, shqiptarëve nuk po u thuhet e vërteta. Përkundrazi, me hartime, me performanca, po u bëhet, po u hidhet hi syve. Sepse të jemi shumë të qartë, negociatat nuk janë hapur dhe ne nuk kemi asnjë ditë që do hapen negociatat. Pra unë, si që e theksova edhe sot në fjallën që mbajta në atë takim, e kam si edhe për ju sot, kam printuar nga faqe zyrtare e Këshillit të Europës, përfundimet, pra po e theksoj përfundimet, jo vendimet, përfundimet, e takimit të tyre, ku në seksionin për Shqipërin që është më gjatë edhe se Bosnia dhe Hercegovina edhe se Macedonia, përveç gjithë kushteve që saktohen që janë më shumë, nga 5 janë bërë 13. Kishte pak debate, ka kushte për s'ka kushte të reja, u shprej. Po ju shpjegoj këto dhe t'u shpjegoj dhe kushte, qartazi thuhet që vendimi për çeljen ose jo të negociatave do të merret në qershorin e 2019-s, në varësi të progresit që Shqipëria do të bëjë në plotësimin e kushteve që janë vendosur, kjo thuhet këtu, dhe mbasi të jetë votuar në parlamentet nacionale të vendeve të cilat janë tashmë anëtare të Bashkimit Evropian. Pra përveç kushteve teknike, kemi edhe një kusht tjetër për të kaluar, që është ai votimi në vendet në parlamentet nacionale, që është një votim i vështirë, ne pam me Hollandën, ne pam dhe me Gjermaninë. Kështu që e thëm kjo e zeza në të bardh, askush që mund të kërkoj të interpretoj në një formë të ndryshme, nuk mund të gënjej shqiptarët. Pasemi që më thatë për kushtet, prap e shkruar e zeza mbi të bardh, janë 13 të tila, për herë të parë në historinë që ka Shqipëria drejt rrugës së saj të integrimit, thuhet si kusht kryesor lufta ndaj krimit të organizuar dhe drogës. Pra asnjëherë më parë nuk ka qenë në qendër të prioriteteve për Shqipërinë, pra të kushteve që duhen plotësuar apo problematika kryesore e Shqipërisë. Kjo pasur kundër krimit të organizuar, do të thotë ajo specifikisht. Ka qenë në një chart të madh, le të themi, në një kapitull të madh, ka qenë krimi organizuar dhe korrupsioni. Tani krimin e organizuar dhe narkotrafikun e kemi një kusht kryesor, të cilin ne si Shqipëri duhet ta përballojmë. Përmendet ndër kushte për shembull të zhvillimit ekonomik që më përpara nuk e kemi pasur, një kusht shumë i rëndësishëm që vetëm këto dy vite të fundit ne e kemi hasur si problematik, janë azil kërkuesit. Franca i tha Shqipërisë jo për shkak të numrit të jashtëzakonshëm të azil kërkuesve, më të shumtë në numër edhe se Siria apo vendet e Afrikës në varfëri ekstreme ose në luftë që njerëzit vriten nga dita në ditë. Nga ana tjetër, reforma në drejtësi.
nga një tentativë për të patur një reformë konsensuale, gjithëpërfshirëse, kemi sot një drejtësi e cila po varet tërësisht nga njëri krah, ai që është i qeverisë, për të mos thënë që është dhe i bllokuar, dhe sot jemi në një kolaps, nuk ka gjykatë kushtetuese, ku s'kemi për shembull asku tankimojmë ligjin për teatrin që po vjen këtë ditë, që po diskutohet këtë ditë në parlament, s'ka gjykatë lart, institucionet e reja nuk mund të krijohen, dhe këto janë gjitha të shkruara. Pra kushdo që thot kundërtën, unë ftoj është vetëm një klikim larg për të vërtetuar këtë që unë jam duke thënë. E qartë, sot ambasadori e BE-s në vendin tonë, Romana Vlautin, bëri thirrje për bashkëpunim politik. Gjithashtu ka patur edhe eksponent LSI-s që kanë vendosur disa kushte, nëse mund t'i quajmë kështu, për bashkëpunim. Janë këto qëndrime personale apo diçka që diskutohet në forumet e LSI-s? Nuk e kuptova këtë disa eksponentë të LSI-s të cilët... Marë parasysh zotin Luan Rama që ka folur e pasere për një dialog të gjithë klasës politike. Në fakt ajo që LSI në mënyrë zyrtare ka mbajtur si qëndrim, sa i takon çështjet të paktën një prioriteti që ne si parti e kemi pasur në të gjithë vitet e ekzistencës tonë që është integrimi në Bashkimin Evropian, ne kemi thënë që është e nevojshme tashmë të kemi një pak kombëtar për të zbatuar jo thjesht kushtet që na vendos Bashkimi Evropian, po për të përmirësuar vendin tonë, se në fund të ditës procesi integrimit do të thotë në vetvete procesi përmirësimit të situatës së Shqipërisë për shqiptarët. Dhe ne themi që në këtë situatë, jo dialog kombëtar, një pakt kombëtar për të dalë nga kjo situatë që pasurohet edhe në këto rreshta të shkruar nga Këshilli. E para punës është vetë kreu i qeverisë. Edhe vetë kjo qeveri, e cila jo vetëm që nuk ka për qëllim dialogun, por është ajo që na ka sjellë në këtë ditë. Pra nëse për herë të parë themi që kemi narkotrafikun, kjo padyshim vjen si rrëdhoi e kryeministrit dhe këtu nuk besoj që ka shqiptar që nuk ka vërtetuar këtë tashmë me fakte e prova që po dalin çdo ditë. Nëse kemi problem të azilantëve ose azil kërkuesve, kryeministri thotë le të ikin, bën çfarë duan, Shqipëria këtu do jetë, unë mund ta shfrytëzoj sa më pak të jenë, aq më kollaj do t'i bëj punët e mia. Nëse flitet për reformën drejtësi, e keni parë si zgjodhi prokurorin e përgjithshëm, e shihni tani se ç'po tenton të bëj me kontrolin e lartë drejtësisë dhe magistraturën, duke rifutur në sistem ata që vetë ai do dhe duke dalë kështu komplet edhe atij ligji që ose atyre ndryshimeve kushtetuese që u votuan në 2016-ën. Pra, problemi kryesor, besoj unë, një pakti kombëtar, është pikërisht kyçi që na ka sjell ne ose guri i zi le të themi që na ka sjell ne në këtë ditë që jemi. Megjithatë nga ana tjetër unë të paktën personalisht e them këtë, besoj që ka personazhe me integritet, profesionist shumë të zot, nga të gjithë kahët politik, por edhe nga shoqëria civile, po edhe njerëz që e japin kontributin e tyre në akademinë, në shkencë kështu me radhë, të cilët nëse vërtet e duan që Shqipëria të bëhet dhe të jetë një vend jo thjesht për ne, po edhe për brezat që do të vinë, pra për fëmijët tanë, mund të gjejnë të gjitha rrugët që të vendosin, të ngrihen, të thonë boll tani me gjithë këtë shpërdorim që po bëni. Ky është momenti të mendojmë për Shqipërinë e nesërme, të ulemi dhe të diskutojmë dhe unë jam e bindur që në një situatë të kësaj natyre, LSI do të jetë e para që edhe ofrohet për të qenë pjesë, edhe për të dhënë kontributin e saj, por padyshim edhe për të udhëhequr ato fusha ku vërtet mund të japi kontribut maksimal. Në qartë, pas vendimit të debatuar të Këshillit Evropian, ka dhe një mendimi se tre vendet skeptike kanë thënë jo për shkaqe që nuk lidhen me Shqipërinë. Zoti Flekenstein deklaroi sot se ato tre vende që thanë jo për shkak të Shqipërisë, por për shkak të situatës në BE. Sa e besoni diçka të? Në fakt nuk duhet i referohem shumë atij diskutimit të sotshëm, siç e thash, ishte një diskutim që se cili për i panelistëve i bënd të i shefin panelistit tjetër, edhe në rast se dikush të në tonë të të thoshtë për shumbull si që provoj Zoti Flekenstein në një moment të thoshtë që s'ka asë një arsye për të festuar, doli një tjetër për panelistëve që tha shikosa ne asë njëherë nuk do festojmë, mjafton për të mos dhënë asë një mesaj real për bazë shqiptarëve. Kryshon, nuk i referohem diskutimit sotëm, por me përgjegjësi them që sidomos tre vëndet të cilat ishin dhe hapur kunder çeljes negociatave për Shqiprin, janë vëndet cilat janë serioze, të cilat
për hir të së vërtetës janë kampionët demokracisë, po edhe të hapjes së Europës me gjithë problemet ekonomike apo krizat apo problemet në për të cilat po kalon Europa, dhe të themi tani që këto vende për shkak të problemeve të tyre të brendshme siç nuk ka ndodhur asnjëherë më parë, po e zbrazin dhe po e shfryn ke Shqipëria, kjo është e pakuptueshme. Por më lejoni t'ju them edhe që nuk janë thjesht tre vende, janë tre shtete që morën flamurin, por janë edhe pjesa më e madhe e shteteve tjera që janë skeptike mbi progresin e Shqipërisë, sidomos në sektorët që unë përmenda më sipër. Me qartë, vjojnë debatet ndërkaq për teatrin kombëtar. Ju pretendoni se përmes shkeljeve ligjore dhe të kushtetutës, qeveria po kalon, po nxiton, fakt shprehen ju për të miratuar një ligj mbi ndërtimin e një godine të re teatrit kombëtar. Çfarë pikash në legjislacion po shkel qeveria në këtë aspekt? Po i shkel të gjitha. Në fakt, unë jam shokuar edhe ndihem seriozisht të trishtuar që e gjithë situatë e krijuar me teatrin kombëtar tani ka marrë rrugën më të keqe të mundshme, dhe qeveria, duke përfituar nga ditët e kampionatit, nga muajt e verës, nga temperaturat e larta, mendon që mund të kaloj në parlament një ligj të kësaj natyre dhe të shkatroj jo thjesht dhe vetëm një prom publike, pra të uzurpoj një prom publike, por të shkatroj një pjesë të identitetit tonë kombëtar, pa u trazuar shumë le të themi nga protestat qytetare apo nga qytetarët aktiv. Dhe në fakt, për të vërtetuar që nuk ka asnjë ligj të kushtetutës apo ligj aktual të shtetit shqiptar që të zbatohet në këtë ligj të ri që kanë sjellë në parlament, po ju marrë vetëm nga relacioni që na ka dhënë ministria sot kur ka ardhur për dëgjes, që thot baza ligjore të cilën kanë shqyrtuar kur kanë sjellë projekt ligjin në parlament, dhe sot referuar kushtetutës Republikës Shqipërisë, i vetmi nen së cilës i referohen kushtetutës, është neni 41 e drejta e pronës private është e garantuar. Pra në një ligjë, pra edhe në një ligjë ku 8500 metra pronë publike ja japim për shfrytëzim një privati, edhe për këtë lloj ligji sigurohen që këtu të garantohet e drejta e pronës private. Pra unë nuk e kuptoj ku qëndron e drejta e pronës private në një ligj që flet për t'i dhënë publike në privatet. Pra këtu nuk është respektuar kushtetuta, nuk është respektuar ligji për prokurimet dhe koncesionet, nuk është respektuar ligji për qeverisjen vendore që ka të drejtë për çdo pronë që tjetërsohet, pra nga publike e shkon privatit, duhet kaloj të paktën me 3/5 në Këshillin Bashkiak, pra asnjë, po asnjë prej ligjeve të këtij vendi nuk janë zbatuar përpara se të na sillnin këtë ligj të ri. Madje një nga kolegët e mi me drejtë tha sot, duket një gjë e bërë përveç të tjerash me shpejtësi, sepse nuk kemi as gjykatën kushtetuese ku ne të mund ta çojmë këtë ligj, ta ankimojmë edhe të marrim atë që do të jetë e drejta për qytetarët. Dhe unë në fakt i kam kërkuar sot disa shpjegime ministres. Ajo thoshte që kemi një godinë të rënuar tashmë, për cilën kam pasur informacion që në 2014, një godinë që patjetër u dashka shëmbur sepse nuk qëndron më në këmbë dhe është e rrezikshme për jetën e qytetarëve. Me çfarë ndërgjegje të detyrës së saj? Realisht të them këtë, me çfarë përgjegjësie ligjore të detyrës së saj, një ministre lejon që për 4 vite nga 2014 dhe deri sot, në atë teatr që është i rrezikshëm për jetën e qytetarëve, edhe të aktorëve, edhe të kujtdo që punon aty, lejoka që çdo ditë të ketë shfaqje dhe ka pasur ditë aty që ka pasur dhe nga 3 shfaqje në ditë dhe salla ka qenë mbushur tej për plot, pra rreth 1500 vizitor vetëm brenda një dite. Pra kjo ministre që deri më sot ka treguar zero interes, kjo qeveri zero interes për teatrin kombëtar. Nga na dolën sot kaq të mirakosur që të kenë një teatr të ri, edhe modern dhe të bukur? Përgjigja është fare e thjeshtë. Nga kulla që do ndërtohen brapa dhe prona publike që do shkojnë në shfrytëzim privatit për të mbushur xhepat e kryeministrit. Nuk e di, e kuptoj që s'kemi shumë kohë, po nëse do më lejoni, unë duhet bëj vetëm një thirrje, përfitoj për të bërë vetëm një thirrje. Artist, qytetar, aktivist, protestues kanë bërë një peticion, i cili firmoset çdo ditë në orën 7 në teatrin kombëtar, për t'i thritur edhe një herë vëmendjes së qeveritarëve, të parlamentarëve, të presidentit, që këtë ligj të mos e kalojnë, sepse nëse e kalojnë do të jetë turpi i historisë parlamentit shqiptar. Kështu që unë duhet t'i ftoj qytetarët thjesht për atë
thjesht për atë firmë, çdo ditë në orën 7 në teatrin kombëtar të bashkohen atje me protestuesin. Mirë, qartë. Kedi, unë falenderoj për intervistën.